Pentja e Kosovës Vjosa Osmani ka pritur sot në takim ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Jeffrey Hovenier. Siç njofton presidenca, në takim u diskutua për zhvillimet e fundit në vend me fokus të veçantë në propozime të cilat ofrojnë zgjidhje të qëndrueshme për planin e tranzicionit për zbatimin e rregullore së BQK-s. Duke diskutuar për aspekte të ndryshme të bashkëpunimit bilateral, presidenti Osmani ripotencoi mirënjohjen e thellë për mbështetjen e përhershme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për sovranitetin, kushtetueshmërinë dhe integritetin territorial të Kosovës, thuhet në njoftim. Mes të tjerash, presidenca thotë se në takim u diskutua po ashtu edhe për bashkëpunimin për sa i përket agjendës ndërkombëtare në muajt në vijim, si edhe për bashkëpunimin në fushën e mbrojtjes.